Ne e dim kur I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam shkoi në qiell. Dhe aty Allahu te baraka wa taala e obligoi të dërguarin dhe ummetin e tij me namazin. Me sa namaze u obligu? Me 50 namaze. 50 namaze. Ishin 50 namaze. Dhe në rrugtim duke u kthy I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, u taku me Musa alayhis salam, ku ishte taku dhe më herët. Po. Musa alayhis salam është një nga pejgamberët e Allahut që ka pas eksperiencën më të madhe si I dërguari I Allahut. Po, I tha Musa alayhis salam nga eksperienca e madhe, nga përvoja e tij e madhe, që e njifte shumë mirë natyrën njerëzore. Ani pse kemi të bëjmë me një pejgamber që distanca kohore mes Musa alayhis salam dhe të dërguarit ton pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është 1000 vite. Mirë, po njerëzit janë të njëjtit. Po, e vërtetë. Dhe duke u nisur nga ky parim se Musa alayhis salam e njihte shumë mirë natyrën njerëzore. I tha të dërguarit ton sallallahu alaihi wasallam, ktheu edhe një herë tek Krijuesi dhe kërko që të ketë lehtësim. Dhe me të vërtetë, prej 50 namazeve, obligueshmëria e namazit ton mbeti në 5 namaze. Në fakt, këto 5 namaze tek Krijuesi subhanahu wa taala janë 50. Ta I regjistrojnë si 50, po. Pat nuk ka dilemë. Mirë, po shiqo mëshirën e Allahut te baraka wa taala. Shiqoje sa koherent dhe sa aktual, sa real është ky Islam. Gjithsesi po. Shumë real është Islami. E kupton natyrshmërinë njerëzore. Sigurisht. Prandaj prej 50 namazeve u konvertua në 5 namaze. Më të vërtetë sot vegim, nëse dëshirojmë në mënyrë hipotetike me analizu, sa e vështirë, sa e mundimshme kishme qenë me zbatu ne namazin 50 herë në ditë. Gjithsesi. Shumë vështirë. Domethënë ne tash edhe hipotetikisht kemi problem çysh kemi menaxhu ti 24 orë. Patjetër. Edhe nevojat e tua që I ki, edhe obligimit që dalin nga jeta. Megjithatë, do të thotë këtu shihet, do të thotë realiteti I Islamit, sa real, sa I vërtet, sa I kapshëm, sa I zbatueshëm është ky Islam. Prandaj në aspektin e legjislacionit aktualiteti shpërfaqet dhe kemi shumë shembuj